Ne mund të shohim formimin e fluskave të gazit në të dy provzat, i cili është gazi njëjtë, dioksid karboni. Në njërën provës, gazi është formuar nga reakcioni kimik ndërmjet karbonatit të natriumit dhe acidit klorhidrik, dhe ky është një ndryshim kimik. Në provën tjetër, dioksidi i karbonit i tretë në ujë me ngroje largohet. Ky është një ndryshim fizik.